ka ndodhë më tutje. Dhe për më te për Armela, kërë rezultate, e tipës e shdën, kërë rezultat mua më duke si e mbërsira para ushqimin, që të të presi o Pra ju a ka ndhën këtë rezultat për të treguar që për t'i mbajtu pak në ngrohët. Pas problematikave se se që pati matematikat... Sepse rezultatet e tjera të tjenë më keqë, po për thoni, përse e përket të testimeve të tjera? Këtu do jemi dhe do t'i analizojmë bashkë kemi analizuar shumë gjëra dhe besoj në gjitha ato që kemi analizuar të paktën në raset më të shumë kemi pasë të drejt, apo jo? Nuk është se kemi gabuar shumë, për kundrazi, jemi afruar shumë të vërtetës. Fa, për fatë të kesh po, kështu është. Për fatë të kesh se kanë qënë gjitha uh, problematika shikoj, shumë të mëdha për arsimin. Uh -huh. Edhe këta maturantët që shikoj këtu, unë i shikoj me dhimjet madhe që i, i tregoni juve që janë në shesh. Pse? sepse ata i ngushtojnë gjithë shka dhe mua më vjen keqë që rinja është ka të ndisu në, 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 në këtë pikë, që ngushtojnë gjithë shka me rezultatin e maturës. Nuk rezultohet, nuk ngushtohet gjithë shka me këtë rezultat. Do të ishin shumë më të përgjeshën, vite më parë se duhet për cilësin e shkollimit, jo rezultatin e fund. Rezultatin e fund është pasoj e shkollimit që kanë marë, nuk duhet presindojnë gjithë mave. Unë kam bërë një shkrim në portalin tuaj për një jave që kam thënë mos Mosu ankoni nga rezultate e imet të maturë shetërore, por gjukoni bi arsimimin e fëmive tuaj në 12 vjetë. Uh -huh. Sepse uh, këtu do shkonim, sa ko që ne uh, kemi folur atje për arsimin online dhe arsimin online së shbë. Uh -huh. Kemi folur për arsimin dhe ju e pat vetë që e pranoj minizë e arsimit, pranoj që ne kemi gabua. Dhe pranoj që ishte një gabim shumë i rëndë. Madje pranoj të thyu e linqin. Se, sepse tha që ne tha, do ulim pikët. Po, kufirin ku e pikëve për... të notave për provimin e matematikës po, në këtë rast. Po, po, po kjo është këtë e digi, kjo është këtë e digi. Dalimi pas pak aty, do dhe atë analizonim edhe pak, po. se uh, duke pasur përrasysh këto po. shifra. Ju thatë që analizën e dy viteve të shkuara, pra se 2020, sa se 2019, djetës, nuk e gjetët. Po, kemi përrasysh që përveç përveç shifrës 2.199 të atyre që kanë rezultuar në betës, shumë e lartë është dhe shifra atyre që kanë marë notë minimale kaluese, 3.976. Shifrat të tjilla, zodi Mehmeti, në djenin tua, i kemi hasur në maturat e më parëshme, dhe akord po lëmë në këto dy vitet e fundi që nuk ka një analizë. Pra, Uh, duket qartësisht që ka një rritje të përqindjes uh, kse kategoriet uh, maturantëve që marin uh, not minimal kaluese apo rezultojnë betës? Po, qartësisht është e dukshme. Madje, edhe në potashiko është a me viti 2014, 2015, 2016 uh -huh. viti dhe fundit duket qartësisht që janë qëna 2017 a në Mosgaboj, janë shifra në uh, shqetsuese, për cilat